Shqipëria, fakte dhe bukuri në shkëlqim. Brenda dhe jashtë, një tokë e bukur dhe e historisë, Shqipëria, një vend i vogël në bregdetin e Adriatikut, është i njohur për peizazhet e mahnitshme, plazhet e pastra dhe trashëgimin e pasur historike. Një mozaik kulturor, për një vend të vogël, Shqipëria ka një diversitet të madh kulturor. Trashëgimia e saj pelazgo ilire, shpesh e përshkruar në gur dhe monumente antike, përfaqëson një kënd të rëndësishëm të historisë së Ballkanit. Gjuha Shqipe është një nga gjuhët më të vjetra të Evropës. Ajo është e rëndësishme për identitetin kombëtar dhe kulturën e vendit. Qytetet antike, Butrinti, Apollonia dhe Gjirokastra janë vetëm disa nga qytetet antike të Shqipërisë që shfaqin trashëgiminë e pasur historike dhe arkitektonike të vendit. Kuzhina Shqiptare është e njohur për shijen autentike dhe për përdorimin e produkteve të freskëta. Specialitetet bregdetare dhe plazhet e shëgëruara me peshk janë pikërisht disa prej shijesave që nuk duhet të humbni. Gëzuar dhe mikpritës, Shqipëria është një vend i njohur për mikpritjen e saj të ngrohtë dhe për përgjegjësinë e saj për të përshëndetur dhe strehuar vizitorët. Natyra e pamjaftueshme, me malet e larta, lumenjtë e bukur dhe parket kombëtare të mahnitshme, Shqipëria ofron mundësi të pafundme për aventurë dhe eksplorim natyror. Traditat dhe festat tradicionale shqiptare, si dita e verës dhe dita e flamurit, janë raste për të festuar kulturën dhe identitetin kombëtar. Të pabesueshme dhe vendimtare, Shqipëria është një vend i pandërprerë për gjetjet arkeologjike. Në vitin 2000, u zbulua një nga zbulimet më të rëndësishme të shekullit të 20-të, dama e Peshkopis, një statuë e bronzë e një grafik ilire. Rritja e turizmit, me potencialin e saj natyror dhe kulturor, Shqipëria po bëhet gjithnjë e më popullor si destinacion turistik. Qytete si Saranda, Vlora dhe Berati janë vetëm disa prej destinacioneve që të bëjnë të dashurohesh me këtë vend të mrekullueshëm në Ballkan.